ja disa arsye pse duhet të konsumojmë portokaj më shpesh. Portokajt e shishëm janë zgjidhje mirë për ditët e ftohta. Janë të shëndetshme. Janë të pasura me vitamina dhe fibra. Forcojnë imunitetin. Portokajt janë të pasur me vitamin C. Ky nutrient i vlefshëm forcon imunitetin dhe mbron prej infeksioneve. Të shkëlqyeshëm për fytyrë. Portokajt janë të pasur me antioksidues dhe vitamin C. Përbërës që parandalojnë procesin e plakjes, ruajnë shëndetin e syve. Portokajt janë të pasur me vitamin C dhe A dhe kalium, që janë të domosdoshëm për shëndetin e syve. Ato parandalojnë të thatin në lukth. Portokajt janë burimi mirë i fibrave që ruajnë shëndetin e stomakut. Ushqimi pasur me fibra parandalon sëmundjet si të thartin në lukth dhe kapsëkun.